83 vjetë më parë në fshatin Pagarush të Malishevës lindi Bilbili i këngës Shqipe në Zhmije Pagarusha. Dama e pare këngës Shqipe në Kosovë, të cilën e quajnë edhe si zëri art i Kosovës, është një nga artistët më të respektuar shqiptar. Gjatë realizimit të kësaj kronike, ajo që më vuri në siklet ka qenë fakti se një pjesë bukur e mire atyre me të cilët ka bashkëpunuar Pagarusha nuk janë më të gjallë. Sido që të jetë, ata që edhe më tutje jetojnë, flasin për mbretreshën e këngës Shqipe me plot respekt. Një bashkëpunëtor dhe miki Nezhmije e Pagarushës është edhe kompozitori Fahri Beqiri, i cili konsideron se Nezhmija ka lënë gjurm të pashlyeshme në muzik, duke qenë ndër femrat e para shqiptare që ka guxuar të marrë një hap kaq të madh, atë të këndimit. Te jam krenar që po ta fatin me bashkëpunu me te, edhe me sa më duket ka pas sukses, edhe pjesa e ime në jetën e saj. Lumë ne që jetu me te, lumë ne që e patëm, edhe lumë generatat që kanë pekuj dishka me mësu. Si pas Mikeshës dhe kolegës e saj, këngëtares Shpresa Gashi, është konsideruar institucioni artistëve shqiptar të cilin të gjithë janë munduar ta imitojnë. Me qmien e kryoj natyra dhe ajo u shëndru në institucion, me qmien është djeli që në shëndrit qdo kohën dhe qdo kohën. Duke qenë një artiste me një ambitus të papërsëritshëm, sipas kompozitorës Selvete Krasniqi Ismaili, ajo ka qenë inspirim për krijuesit e muzikës. Folklori burimor shqiptar, atë nështë ajo njoftu dhe në përmes Nezhmije Pagarushës, ajo i ka kënu të gjitha zhanrit. Prej muzikës ftuja se folklorike deri te muzika klasike. E de junia kam bëtë më mbar. Gjatë krijimtarisë së saj, Nezhmije Pagarusha ka shumë këngë të cilat edhe sot dëgjohen e këndohen, mirë po ajo që konsiderohet si himni këngës Shqipe është Baresha. Këngë kjo e interpretuar mrekullisht nga Fyti i Kristal. Ajo është fituese e shumë çmimeve vendore e ndërkombëtare, në mesin të cilëve është edhe ai këngëtares së shekullit i ndarë nga Radio Televizioni 21. Ky shpërblim, si kundër edhe shpërblime tjera, gjatë karrierës sime, nuk më takon vetëm mua, por i takon madhështisë dhe kulturës së lashtë dhe të madhe.